will be implemented by the Albanian Development Fund. This area. Projekti sicer përmenda shkurtimisht titullohet vetë projektimit ambiental e kulturës e trashëgimisë. But as part of the development of Shkodër, we really see that the future of Shkodër is its future as the cultural heart, looking forward and past to the history of Shkodër and its potential in the future. And because of that, one of the projects we identified was a system of museum study, which will allow us then to identify which museums could be renovated or realized through funds provided by the European Investment Bank through a framework loan to the Albanian government. Po për te mobilitetit, një nga fushat ku mendojmë që Shkodra e ka zhvillimin e saj është kultura dhe trashëgimia. Dhe prandaj pjesë e këtij projekti është edhe paketa e studimit të sistemit muzeve për të arritur në një listë ndërhyrjesh në muzet ekzistues apo edhe ndërhyrje për muze të rinj të propozuar që do mund shfrytëzojnë trashëgiminë e Shkodrës dhe të shkuarën e saj për ta projektuar drejt një ardhme të qëndrueshme. Dhe pjesë e këtij vizioni pastaj do kemi një listë më të përmbledhur të atyre që do jenë ndërhyrje që do financohen nëpërmjet Bankës Europiane të Investimeve. And we have a team of experts. Faleminderit shumë për shkrimin dhe prezantimin e shkurtër të gjithë situatës. Për ne është shumë e rëndësishme të kemi partner kryesor që është Banka Europiane e Zhvillimit dhe Investimeve, Fondi Shqiptar Zhvillimit dhe Qeverinë Shqiptare, të cilat sa vjen më shumë po kërkojnë një vëmendje më të madhe ndaj Bashkisë Shkodër për projekte zhvillimit. Dhe i gjithë koncepti i hyrjes së Alpave apo portës së Alpeve sillet rreth zhvillimit ekonomik, social dhe turistik të gjithë rajonit, do thosha, në destinacionit të Bashkisë Shkodër. Për ne projekte të tilla kanë një impakt shumë të madh dhe pothuajse janë në një linjë shumë të mirë me edhe me strategjinë dhe vizionin e kryetarit të bashkisë. Për sa i përket zhvillimit produkt turistik ku dhe trashëgimia kulturore është një pjesë e rëndësishme e saj. Ne kemi tre shtylla kryesore për zhvillimin dhe vizionin e produkt turistik, ku linja e parë është linja e ekoturizmit, e cila ndalet tek zhvillimi i produkt turistik me bazë ujin, duke pasur parasysh që jemi të lagur nga liçeni Deti dhe Lumet. Shtylla e dytë është shtylla e turizmit natyror, cila ka për bazë Alpet, dhe shtylla e tretë është turizmi i kulturës me fokus smart, zhvillimin smart pra dhe digital, ku jemi sot të mbledhur për me diskutuar edhe disa nga propozimet kryesore që ju keni. Pra i rrit shumë mirë i gjithë koncepti dhe studimi i sotëm dhe lind vizionit që ka edhe bashkia për zhvillimin e këtij produkti. Ndërkohë ne kemi filluar disa ndërhyrje të rëndësishme, të cilat kanë një impakt të shpejt duke një sysh tek Muzeumi i Lundrimit apo Muzeu i Kujtesës, të cilat dëshmitë e kujtesës të cilat bashkë me nërhyrët në strale që kemi, do po fillojnë të krijojnë një ripozicionim për sa i përket produkt ose eksperiencë të trashëgimisë kulturore. Ne presim me shumë interes edhe diskutimet, debatet apo idet, se si mund t'jetë studimi, ku mund t'jenë investimet, dhe cilë do t'jetë dhe diversiteti produktit që është shumë rëndësishme që ne të fokusohemi si bashki në autenticitet. Pra investimi sot në autenticitet është një nga, do thosha, pikat kryesore të cilat do na diferencojnë dhe do shkojnë drejt të përgjithshme apo konceptit që kemi për një bashki rajonale, jo vetëm në aspektin turistik, po edhe në aspektin ekonomik dhe ato për vetë social për banorët që jetojnë. Kështu që faleminderit dhe presim interes edhe ide që kemi sot. Circonda una squadras de questi progetti nisi pak un motore di sviluppo non solo e quindi abbiamo inteso questo studio pastaj per zhvillimin në tartme che la cultura poi entra in ogni spazio e deve contaminare anche le relazioni umane e i studimit
Po duam ta shohim kulturën rënjet ndërmjet njerëzve, qytetarëve dhe më tej edhe vizitorëve. Creazione di vivibilità dello spazio urbano. E poi abbiamo un secondo, la quotidianità, come le case tradizionali. Il terzo. Jemi përpjekur pra ta përkthejmë këtë vizion në tre. Po propozojmë asnjë gjë që s'ka ndodhur kund tjetër. Kemi për fat shembuj të tjerë. Possibilità di coinvolgere in questo progetto il palazzo della municipalità in un'altra zona della città e far sì che questo quindi di krijuar pra këtë qendrë muzeore do i flasë si objekte po si godina, edhe godina në këtë objekti po edhe më gjerë. Quindi l'idea, guardando la mappa della città, è di sviluppare il rurale della città. Me synimin për të krijuar nesa tradicionale, muzee, istituzione të kulturës, duke na përfshirë. Dentro il progetto entreranno le idee, ci sono a Shkodra collezioni importantissime di etnologie, archeologie. I commenti, ecco, in che modo contribuire a... Kjo që faleminderit edhe